Mas Ramazanit, kur ikën Ramazani, s'ka ikë i madhi Zot, themi. Kur ikën Ramazani, s'ka ikë besimi. Kur ikën Ramazani, njëriu duhet me lejen e të madhi Zot që tjetë më i qetë dhe tjetë më i stabilizum në besim. Prandaj një nga intrigat e shejtanit mallkuar, kush është që në Ramazan s'ka gjbon, sepse vetë sistemi mas Ramazanit a i vjen që njëriu t'ja marri sa më shpejt atë energjin pozitive atë të mirë në Ramazanit. Kjo duhet pas kujdes. Elhamdulillah, shpirti është shëru, zemra është shëruar, edhe tani mos lem më plak të mlajan të që vinë në përmjet gjinafeve, në përmjet pasioneve të këshia. Ajo që duhet kërku dhe që ngel standart në Kuranin famlartë, dhe s'ka mbas kësaj, vla dhe motër të begatov të imadhi Zot, mbas kësaj që dëgjon këtu, mos dëgjon më gjë tjetër, që dhe thot që dëgjon në gjami, që dëgjon se shtot Kurani famlartë. Mbas kësaj se sot është shumë e cuditshme që nga jera ajo që flasim ne këtu duket shumë idealiste në krahasim me atë që ndodhi jashtë. S'më intereson fare kjo mu. Në qofë se ne flasim këtu për drejtsin dhe jashtë ka pa drejtsi, s'më intereson fare. Sepse 2017, 2.017, 2.017 është e Kuranit. Çdo musliman dhe muslimane e mençur dhe e ndershme nuk ndikohet nga koha dhe nga intrigat që mund t'jen duke ndodhin të, apo nga devijimet që po ndodhin të, apo nga budallallëqit që ndodhin të, apo nga intrigat që ndodhin këtë, apo pasionet të tmerrshme që e shkatrojnë natyrën njerëzore, këto shumëzohen me zero me Kuran. Në Kuran ngel ajo e përjetshmja, ngel ajo që urdhëron i madhi Zot dhe elhamdulillah është e thjesht. Pa shakohën çdo njeri është në humbje të sigurt përveç atyre që çfarë besojnë dhe bëjnë vepra të mira. Kështu fitohet mëshira e Allahut. Kurani ka thënë drejt në Ramazan, jashtë Ramazanit, në këtë botë, në botën tjetër, ka thënë inna rahmetullahi qaribun min al-muhsinin. Sa mëshira e madhi Zot është afër punë mirëve. Pra e në 2017, në çdo lloj kohë, sa do që tjetë shtrëngu ajo, sa do që teren mund këtë marë materializmi, sa do që njerëzis po e kuptojnë të mirën për vetë në vetë që të zbatojnë mjaltin e Kurani, s'kjo s'ka problem. Universale mbesin ato që ju thanë Kuran, inna rahmetullahi, qaribun min el muhsinin, thamë shira e të madhi Zot, është afër punë mirëve. Pra ndaj vla dhe motër të begatoft i madhi Zot, osu shqetë sa fare. Ty nuk duhet të të ketë gjë që ty të mashtroj nda i këti parimi universal dhe të madhë kuranor. Që do të thot, që ofse don faljen e të madhë të Zot, që ofse don mshiren e të madhë të Zot, që ofse don përkujdesjen e të madhë të Zot, që ofse don mbrojtjen e të madhë të Zot, që ofse don begatit e kësaj botët i zbresi i madhë të Zot, që ofse don të ti ketë pregatit gjithë mirat për botën tjeder i madhë të Zot, bo njëri i mirë. Ramazani ta dha këtë shansë. Se t'jep hapsirë shpirtërore, t'jep imunitet. Mos e humb këtë. Mos e humb sepse pak të rëshkazi njëriu nuk e njeh më veten pasionet këqija dhe vese dhe epshe shkatëruese për natyrën njerëzore. Nuk e njeh më veten, shumë shpejt shkon në grackat e epsheve të pasioneve. Bëhesh i dëmshëm për veten, bëhesh i dëmshëm për familjen, bëhesh i dëmshëm për shoqërinë. Nga një njëri që mund t'ishe i mirë dhe pozitiv me të madhi Zot, shkove në këthetrat e shejtanit malgum, kishe mundësi t'jeto ishe në dritën e madhe jinore, shkove në rësinat e të malgumit. Rëndaj vla dhe motër të begatov t'i madhi Zot, pashtë madhi Zot, këto janë të palëkundshme, mos u gënje kur.